Kryeministri Edi Rama ka reaguar pas zjarrit masiv që përfshiu një pallat 12 katësh në kompleksin Arlis, në zonën e njohur si Farmacia 10 në Tiranë, duke garantuar se godina e dëmtuar do të rindërtohet plotësisht. Në një reagim publik, Rama theksoi se ndërtesa do të rikthehet në gjendje nga vetë ndërtuesi, pavarësisht se, sipas të dhënave paraprake, shkaku i zjarrit nuk lidhet me cilësinë e ndërtimit. Ndërtesa që u dogj do të rindërtohet 100% nga vetë ndërtuesi. Nuk mund t'i lënë vetëm banorët e dëmtuar në pronën e tyre, por nga ana tjetër, as taksapaguesit nuk duhet të paguajnë për humbje që duhet të mbulohen nga sigurimi, u shpreh ai. Kreu i qeverisë e shfrytëzoi këtë ngjarje edhe për të bërë thirrje ndaj qytetarëve që të sigurojnë banesat e tyre ndaj fatkeqësive, duke e cilësuar këtë si një domosdoshmëri. Ai garantoi familjet e prekura se nuk do të mbeten të pambështetura, ndërsa uroi shëndet dhe rikuperim sa më të shpejt pas traumës së përjetuar. Në fund, Rama falenderoi zjarfiksit dhe forcat e rendit për ndërhyrjen, duke e cilësuar punën e tyre si heroike në shpëtimin e jetëve të rrezikuara nga flakët.